Përshëndetje. Sot në lëndën e gjuhës shqipe, klasa 7, fusha e gjuhës dhe komunikimi, do të flasim për temën gojëdhëna e figura mitologjike, la kompetenca të dëgjuarit. Rezultatet e të nxënit të temës mësimore. Ju nxënës duhet të dëgjoni për të dalluar llojin e tekstit dhe ëllësitë e tij. Të dalloni figurat mitike dhe gojëdhënat për to. Të rrëfeni bukur gojëdhënat e dëgjuara nga teksti, të diskutoni për motivet e gojëdhënave që dëgjoni, të krahasoni gojëdhëna të ndryshme nisur nga motivet e tyre. Fjalë kyç të përdora: gojëdhëna, mite, rrëfime, cikli kreshnikve, figura mitologjike. Situata e nxënit ka të bëjë me mitet shqiptare dhe gojëdhënat. Lidhja me fushat e tjera është historia. Në kushtet që ne jemi, juftoj të kujtoni disa figura mitologjike që ju njihni si zanat, orët, shtrezavallet. Më pas, do të sjellni në kujtesë të dhëna për këto gojëdhëna dhe figura mitologjike shqiptare. Në vëmendjen tuaj, ju sjell disa figura mitologjike shqiptare si më poshtë. Zana e Malit është një krijesë mitologjike shqiptare me veti tepër origjinale. Zana është simbol i pjellorisë. Gërshetësa, një nimfë mitologjisë shqiptare që përfytyrohej si një vashë e bukur e me flokë të gjatë që rrinte ujërave. Firkuqja, një qenie mitologjike e gjatë 1.5 metra dhe lëkurë të kuqme. Fatet, figura të besimeve popullore dhe prallave që përfytyrohen si tri gra që vinë natën e tretë e djepi të porcelindrit dhe caktojnë fatin e jetës. Dortoleci, edhe sot e kësaj dite, në kopshtet e Nara, shqiptarët vendosin një shëmbëllëtyr dhe një njeriu me trup e krahë këmbë dhe kokë të veshur me rroba e me shpesh rrecka. Bariu i mirë, përfytyrohet si njëri vegan që banon një vetëm në pyje. Ai është zotrues i ujqërve, cilët i ushqen, i drejton, për dhe i dënon. Bajlozi është një figurë rapsodëve popullor shqiptar, përfytyrohej si një vegan i cili vinte nga deti dhe bënte vetë të këqija. Pupuza, legjenda për pupuzën, shëmbullen në shumë anë me legjendën e shndërrimit të motrës në qyqe, vetëm se kësaj here ajo kthehet në pupuz, nuk është motra, por nusja, kurse i vrari nuk është vëllai, por dy dhëndur, dy mëtues që duan të vënë kuror me të njëjtën vajzë. Ora e maleve është figurë e besytnive popullore shqiptare, e cila përfytyrohej si një grua apo si një gjarpër. Ajo besohej se jetonte në male, në pyje, në fusha, në kroje ose pranë njerëzve dhe ndihmonte e usilte fat mirave dhe shkonte të këqijve. E bukur e dheut është personazhi më i përhapur në mitologjinë shqiptare. Mund të jetë e mirë ose e keqe, por më shpesh e keqe. Në tregimet të cilat ajo shfaqet, shpesh heroi kundër dëshirës të së ëmës duhet të shkojë në botën e saj, të ruhet nga një kuç tjetër dhe të fitojë, në rast se do të kthehet në botën e tij. Po fitoi ajo, mund të bëhet nusja e tij. Po humbi, a i klabërohet nga kuqedra. Laura është figure mitologjisë popullore shqiptare që përfutyrohej si një grua e keqe, i cila jetonte në lumej e pelgje. Ajo zotëronte aftësin për të shëndëruar në një kafsh të shëmtuar si e tillë, ajo dilte natën në breg të lumit ose pranë një pelgu duke përditur mezet të qierë dhe fute në ujë. Lamaja është figurë e mitologjisë shqiptare që përfytyrohej me trup gruaje e me bish gjarpri. Jetonte në përmale e ujra të papastërta, rrëmbente fëmijë, u thithte atyre gjakun dhe pastaj u hante mishin. Shpeshherë ajo merrte forma të ndryshme për të joshur viktimat e saj. Shtojzovallet, figura të përrallave popullore shqiptare, përfytyroheshin me një bukuri të madhe e me fuqi të mbinatyrshme. Vendbanimi i tyre i preferuar ishin bjeshkët
dhe pyete dendura ku ato kalonin kohën duke kënduar e duke vëllëzuar. Njemi me materialin e tekstit. Lexoni me kujdes fragmentin e librit duke dalluar fjalët të cilat janë të reja për ju dhe për të bërë shpjegimin e tyre më pas. Kujdes, pasi gojdhëna e parë është në gregërisht. Kujtojmë se gojdhënat janë krijime popullore me të cilat kuptojmë që s'ka natyrësi, po kalojmë brez pas brezi nga goja e popullit. Miti është një fjalë e vjetër që vjen nga greqishtja mythos, që tregon rrëfim ose tregim. Forma më e thjeshtë tregimtare, në bazë të cilit qëndron përpjekja e njeriu primitiv për të shpjeguar origjinën e jetës. Në mite, prandaj gjenden figura perëndish, pasi njeriu në kohë të hershme besonte në figura perëndish dhe element të mbinatyrshëm. Pas leximit për gojdhënën e parë, ju do të nxjerrni temën dhe mesazhin që përcjellët prej saj dhe do të plotësoni kërkesat që janë në tekst. Të njëjtën gjë do të bëni dhe për gojdhënën e dytë, duke plotësuar kërkesat e tekstit. Kështu do të diskutojmë për gjithçka tjetër. Faleminderit.